Çështja e kanabisit dhe përgjegjësia direkte që duhet të mbajnë kryeplegët e fshatrave ka bërë që një pjesë e madhe e tyre në Shkodër të kërcënojnë me dorëzimin e vulave. Përveç pamundësive logjistike dhe ekonomike, pasi paga që marrin tonë shtehet e ulët. Ata shtojnë se një veprim i tillë do t'i fuste në konflikt me bashkëfshatarët, ndaj kërkojnë që këtë detyrë ta bëjë policia. Zdejt kena na me hynë në për njerëz, në për familje, të hinë probleme me familje, për këtë punë është policia. Nuk kena arsye me kena, atëherë kanë drejtë edhe kryeplegët tërheqen. Sa e shumë është që pushteti vendor të bëjnë punën e policisë, punën e strukturave që janë, siç është policia e rendit, policia kriminale. Kryeplegët kërkojnë që shteti të ndryshojë nenin që i ngarkon ata me faj për çdo bim të gjetur në territor. Vin policia, dyshon filan vend, apo dyshojëllon filan vend, e thirrin policinë. Vin, jena detyrueshëm të shkojmë me policinë. Zbatojmë atë rregullor atë ligj që është sot për sot që është në fuqi. Nga qeveria kërkojmë që të shikojnë edhe këtë ligj. Nuk shoh një drejtë jeshili që ata të vinë dhe të jenë pranësisë. Për zëllë, sepse duke kënë pranësisë, gjonat janë pak sa më ndryshe. Edhe vetë njerëzit nërgjesohen. Si pas statistikave të policisë së shtetit, në të gjithë vendin, gjëse janë 11 kryeplegë të proceduar për lëndët narkotike të sekuestruar në zonat që ata mbulojnë.